Radio Televizionit Duga Gjini po takomi edhe sonte me edicionin special të duelit sportiv, ku natyrisht do të diskutojmë për kombëtaren e Kosovës në futbol, e cila fatkeqësisht po vazhdon me rezultate negative. Mirë, atëre ky edicion, pra si që përmendi edhe Drejca, do t'i kushtohet tërsisht Dardanëve, të cilët sonte zhvilluan edhe ndeshjen e 4 kualifikuese në kuadër të Euro 2024. Por, para se të prezentojmë panelin, natyrisht të nisim me lajmet e fundit për zhvillimet në veri, ku qytetarët serb kanë bllokuar rrugët që çojnë në pikat kufitare në Jarinje dhe Merdare nga ana e territorit të Serbisë. Sharri Jakupi, shefi kabinetes ministres Donika Gërvalla, ka njoftuar se në territorin e Serbisë, në afërsitë e pikave kufitare, për shkak të protestave që pombojnë, nuk është i mundur kalimi autobusëve dhe kamionëve që vijnë nga Kosova. Mirë, shkuar me prezentimin e panelit të ndresa. Benison të është Edmond Hërgova, ishtë selektori pari kombëtarës e Kosovës, mirë brama dhe mirë se ke ardhë. Mirë brama, falënderit. Robert Gjeraj, futbolist, mirë brama, Robi. Ismet Munishi, regull të emisionit dueli sportiv, mirë brama, Ismet. Mirë brama. Po ashtu sonte e pjesë të panelit e kemi edhe Kushtrem Ushica, i shportjar i Kosovës. Kushtrem, knaci që jeson të mene. Gjithashtu, faleminderit. Granit Begolli, trajner dhe analist, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Dhe po e shohim edhe profën, i cili ka ardhur pra me një veshje sportive. Po sportive, por me ngjyrat të Kosovës. Me ngjyrat të Kosovës. Nëpër krajet të Kosovës. Prof, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Veshje e verës e verës. Nuk është bajmë. Boni përshtypje për u vase. Djela zakonshme duelit sportiv, por e hemë sot, apo jo, prof. Edhe nuk është veshja zakonshme e kopës. Sportive e zakonshme, jo e zakonshme, e zakonshme edhe. Nuk ka të baj me bile sot. Komtore a prufës ko ljuj nesër. Komtarja e jonë shqiptare ka nesër, kurse përfasuse e Kosovës sot ka lujt edhe qysh ka lujt. Jemi këtu tash me diskutu. Por në përgjithësi, s'ka të baj me këto bile sot se kisha vesh, nëse kishte me pas ndonjë simbolik. Ka një mesazh zotëri Sokoli, se nuk është ndonjë tipa mesazh. Nuk është vesh e zakonshme. Nuk është vesh e zakonshme, zotëri Sokoli. Klutëm, zotëri Sokoli. Po, në regullë. Ta shë shtatë vitë të bashkëpunojme, me këptojë në mesazhët që vinë nga zotëri Sokoli. Mirë, zotëri Rugova, anisi me ty. Tjetër dëshpërim me kombëtarës e Kosovës në futboll, sonë të vjen një humbje nga Bielorusia 2-1. Si e pave këtë ndeshje? Pai, me thot drejten, vjen keq që i humbëm, por nuk është diçka që mu më befason. Dhe me thonë, jemi të i përsëri gjanat që një kohë, isha me një emisionet dhe mram, fjallët e njëta po përsëritin, në vazhdimësi, po mundoh me bodiçka që i përngjan njëna tjetërës, shkojmë prej loje në loje, me një entuziazëm tjetër, duke shpresu se do të ndodhë diçka, do të marim hapin, do të kryojmë diçka ndryshe, por ajo nuk del, nuk shkon ashtu, do më thonë, ne duhet pa tjetër të analizojmë gjithçka, të kryojmë një plan, një vizion, një strategi ndryshe. Unë kom propozu disa herë, diçka që ma mërmenja prej asaj që shihet që të gjithë po e shojmë, nuk kemi shumë opcione, por ka ndoshta mundësi për me bo diqka pak ma shumë se kjo. Rezultati sonte me gjithat e pak befasus, por nuk më shgënjen, si me thonë, në aspektin që qka do të ndodhë në vazhdimësi. E kemi thonë, bile pa ma heret të bisedu, pak isme të ishim edhe për jashta, kur ka ndodhë, e që ndodhë i me Andorën, e mure më hapin mirë me Izraelin, me Andorën e lëshumë të gjitha nga Dora, me Romani nuk pat këndelje, dhe me thonë vazhdimësi e bojnë të njëjten, dhe ma kjo sonte e konfirmon gjitha te që une po besoj që ka po shokove të fundit. Pra, me shpresë që kjo na i qelë sytë pak, nuk duhet të shgënjemi edhe të ti qojmë durët, sepse edhe njerë, po e thëmë, unë jëmë optimisti përhershëm, 7 vjetë jemi në gara ndërkomtare, do të kemi mundësi tjera, por se duhet i kushtojmë natyrisht kujdes, ta kryojmë një strategji ndryshe, ta mendojmë një ide ndryshe, dhe ti qasëm i punës ndryshe, dhe ajo është besimi jemë, e dita do të vi, po kur,
nuk jam i sigurt, por do të vjen. Kushtrim, si e pave paraqitjen e Kosovës sot, por në përgjithësi edhe këtë pra rezultatet e fundit në fakt që kjo kombëtare pothuajse të gjitha dëshpëruese, madje Zhires nuk ka fituar për afro 300 ditë. Jemi zhgënjur nga rezultatet e dy ndeshjeve të fundit, po gjithashtu edhe të dy ndeshjeve të para. Sigurisht kemi prit më shumë që nga hedhja shortit dhe kur kemi mësu kundërshtarët dhe duke pa potencialin e ekipit tonë kombëtar, kemi mendu që do të jemi një ndër kombëtarët që do të jemi kundërshtar apo rival të Zvicrës, sepse dihet që dhe Rumania ka qenë dhe Izraeli kundërshtar të cilët mund të i shkaktojnë normalisht Kosovës të lashë, mirë po kemi besu aq fort sa që e kemi pa vetën të paktën në vendin e dytë dhe ecuria e këtyre ndeshjeve, pra katër ndeshjeve të para deri sot kanë qenë zhgënjyse, jo vetëm nga rezultati, por edhe paraqitja e ekipit në fush. Po mendoj që kjo është edhe ndoshta një shkaktar, sepse e kemi drejtu gishtin gjithë nga Zhires, nga selektore, dhe po besoj që me të drejt ka barën përgjithsin, duhet të ndërmar, zhdasht të ndërmar, dhe qka që mësë dvidere dhe kjo moment. Nëse flasim për dy ndeshët e fundit, si ndeshën me Rumaninë edhe me Bielorusinë, e kemi dominu, e kemi meritu të fitojmë nga ajo që kemi pa në fushë. Mirë po, jo dhe aq bins, dhe të jo sa duhet, jo konkret në rastet caktume. Sonte me një fush neutrale, ku për neve ka qenë përparësi, sepse Bielorusia ishte vendas. Ishëm nështa momentet, kishëm momentet e mira, mirë po u bënën disa gabime ndërko, pra duke mos shuizu nështa ato momentet e mira që kishëm, mirë po ajo që Bielorusia kështë përgatit, ishte ajo që kishte analizu shumë mirë ekipin tonë kombëtar, dhe ata poziciononin me një mbrojtje të ullët, pra me ndoshta me gjithë skuadrën ishifshë mrapa dhe nuk lejonin që të rrezikonin portën, dhe në anën tjetër me kundër zbritje, me kundër sulme, rrezikonin ko pas kohë, ku pastaj pas një gabimi të kryezijut, i cili sigurisht jo qëllimshëm, ajo ishte një pakujdesi e tina dhe rezultoi me një gol, ku pastaj ai gol ishte edhe një dushif tëft për ekipin tonë, ku me njëherë jo shumë nuk vënoj edhe goli dytë, i cili rezultoi të jetë edhe goli i fitores për kundërshtarin tonë, për humbjen. Këj gol kushtrim, nëse analizojmë pak këtë gol të pësuar nga kombëtare Kosovës, erdhe në një moment e mirë të Kosovës, por këj gol i pranuar, disi mungoj dëshira futbolistëve të reagoj në këtë gol, por edhe tyk i dyti. I zuri në befasi, pra kë qëlimi i kryeziut, ishte për të këthy të eventualisht të një mbrojtës apo të portjere për të evitu nështë ta më letë situatën. Mirë po, jo koordinim i duhen mes qëndër mbrojtës dhe portjeret, thot Aliti dhe Muriq, nështë ta si njëri si tjetëri kam pritë që do të reagojnë dhe në këtë mjërë përfitoj futbolisti nga Bielorusia, qëli nuk e pati të vështirë të shënoj këtë gol, ku pastaj normalisht i shtangu dhe në vazhdimësi, ku nështë ta kemi pritë që Kosova të rikthehet, sepse kemi potencialin, kemi futbolist
më cilësor, kemi skuadër më të mirë se Bielorusia. Dhe ajo u dëshmu gjatë gjithë ndeshës, kishim momentet mira, kishim loj. Mirë po ajo që ka më karon sy dhe që ka ndodhë gjithë herë, ose kove të fundit me kombëtarën tonë, sidomos me kundërshtarë të cilët i dominojmë, me nguti sulmojnë, me nguti zhvillojnë aksionin, dhe kur vjen momenti për të qenë, për të finalizu, nuk është ajo freskia, apo nuk është ajo koncentrimi, për shkak se që nga minuta e parë e kemi atë euforin për të arritur një rezultat, për të arritur një gol. Duhet me kësi kundërshtarë si Bielorusia, duhet të zhvillohet aksionin ma gjata të jenë, sepse kër e ke kundërshtarin të pozicionum në mbrojtje, duhet të qarkulloj topi më shumë. Deri të sa të arim të sigurojmë në hapsin më të mirë, më të volitshme për me finalizuar. Do të ketë durim kombëtarja jonë për ballë kundërshtarëve si Bielorusia. Pra, kjo ka qenë, mendoj, një ndër gabime që po i bëjmë si kombëtare. A që ka mendon që e penalizoj sonte Kosovën që nuk ka arritëm të amarin pra rezultatin e dëshiruar? Mendoj që e kemi prek fundin me Alen Xhires. Realisht, rezultatet negative dhe dështimet nuk vinë rastësisht. Na kemi pasë shumë kritika prej listës futbolistës që janë ftu, prej mënyrës e si e shë kë kombëtarën. Realisht, mendoj që s'kem asë një ide se që duhet me sulmu, asë që më mbrojt. Pak ka kjartësi në lojën tonë. Mjaftën me po na luj me dy kundështarë që pretendojmë i mujtë edhe me nëzirë diçka prej aty në dy rezultate dopta që kemi posë në fillim edhe kemi startu në deshën me 4 qëndër në brojtës, më starojmë Dreshevic edhe Fazli në përskodrat e ty në janë qëndër në brojtës, luj në qëndër në brojtës edhe nuk mund është ti me pretendu me organizu edhe me fitu në fazën e sulmit edhe me fitu në deshën me 4 qëndër në brojtës, Ramoni, Aliti, Dreshevic, Fazli, 4 qëndër në brojtës edhe me pretendu ti me mëri me një kundështor që është inferior, Karshineve. Mirë, shumë informacionin startu si lutëm regjia përbërin e futbolistëve të Xhires. Më slasim tani për listën edhe për pak nacit, selektori është totalisht out me pjesën e asoj se si eshe edhe pjesën sulmuse. Startuim me Rudhonin si sulmus i djathë, mas lendimit Paçaradës, pozicionuar si mbrojtës i majtë. Buslia është një mesfushor që lunë në skuadrën e ku paraqitet jashtë me sfushur qendre, Tena lunë si sulmu si krahët, futët Ermal Krasniqin në një pozicion që nuk lunë të skuadrën e tina është sulmu si krahët tjetër, do më thonë është... Si të dukë debutimi Krasniqit Begolli? Menej që ka shfosh një dëshirë tjashtë zakonshme për mu paraqit për komtare, po i ka ronë ato momentet kur loja kishë mërijat volumin thujse maksimal edhe është futë një lojë shumë shpejt. Po besoj që kjo pak e ka penalizu, po mendoj që ka luajtur shumë mirë në dy fazat, sidomos ka ndihmu shumë skuadrën në aspektin defensiv, po në kësi lloj ndeshje ku skuadra humbi një kundërshtar inferior, mendoj që nuk ka futbollist që merr notë. Mirë, Begolli, kemi diktatën e fundit të Alen Xhires, trajnerit legjendar të Kosovës, i cili pas ndeshjes ka thënë që nuk mendoj për largim, duhet me shumë kohë për të analizuar se çfarë ndodhi, pam disa gabime që s'duhet të kishin ndodhur. Pra, Xhires e konfirmon që sipas tij i duhet me shumë kohë të vazhdojë me kombëtarën e Kosovës. Unë isha konë shumë i lumëtur me ditë në realisht të qka po dënë Xhires. Unë alo nuk e di se... Kjo mundet me lypë ko, po rezultatet jënë skandaloze. Realisht mi zidhë vetë kundështartë, mi qitë me lujtë një grupë për kualifikuse në Evropian. Nuk shumë mujtë mi gjetë kundështartë matë përshtatëshëm. Na po flasim për një komtare që kemi thonë është një komtare që ka shumë cilësi, shumë kualitet edhe s'kemi mujtë me nëzirë kur gjë për isoj. Kjo gjenerat po shkon e na nuk kemi marë kur gjë për isoj gjenerate. Më starojmë, kemë futbolista që jenë kampione për skuadrat e tyne. Ndërsa të na, nuk po thëmë për gjithë, po shumica për tyne nuk dhojnë asgjë. Për disa futbolist, kombëtarja shërben për me bolloj. Më sharrëni, merë një këshoni statistikat e futbolistave që në për kombëtarët e tyne në 10-12 ndeshjet e fundit kanë 90 minutat lujtëne. A disa do me thonë kje për një ekip kombëtar.
mos më thirë komtore një orë Brzenelit që ka orë në momente shumë shtira për Kosovën, pavarësisht që edhe ai nuk ka kalu një fort mirë për shkak lëndimit, po cilësit e ti, mënyra se si ai edhe sa i rëndësishëm ka qenë për komtoren, kishme na dhonë shumë në aspekt në sulmus, na kemi bu eksperimente, mos harëmë, unë menej që Jetmir Topolli, Ermal Krasniqi, këta janë futbolistat që dhëtë mu inkuadru gradualisht komtore. Nuk mund është të mi dhomë në përgjithsi në deshe kualifikuset edhe me prit me morë maksimum për tyne. Kështi Topolli në 10 minuta me lujtë dhe po pratë me bumë rekulli, në deshe në tjetër nuk është asë në kombinim, në ndeshe ma herë Ermal Krasniqi është në ndeshe ku mundet me dhomë shumë ma shumë kraon ku lunaj, luni me sfërshur qendre, ti po menon që këto gjona mund mi shërby komtarës për me mëri rezultat. Do të me shkarku be gola? Unë nuk po thëmë, letë vendosin ata që kanë emru, po unë menoj që ka një disbalans tjerë zakonshëm edhe në formacion, edhe në listë ftume, do në thonë, është një komtare pa busull kjo e zhiresit. Mos harrojmë. I ka humbur busulla pra. Nuk mund është me lujt me një mesrëshur qendrën sulmus krojt, nuk mund është me lujt me pretendu me mujt një kundështori inferiore me lujt me 4 qendrën mbrojtës. Nuk mund është. Fazli i Dreshevis merë një këshyrin në skuadrat e ty në janë mbrojtë qendre. Nuk ka mundësi aj me orë të na dhe me ndryshu mentalitet edhe me lujtë si me sushur kreativ me na ndimu neve me mri me marë rezultat pozitiv. Nuk është rastisht që në tri ndeshje kemi prodhu shumë pak edhe po mungën edhe goli. Për shkak se me sushurët janë shumë pak kreativ. Janë me sushurët ma shumë vrapus, shkatrus, detyra defanzive dhe nuk dhojnë kur gjënë aspekt në sulmus. Kemë disbalans total, unë thash Rodhoni në startë ndeshën si sulmus, mas 20 minuta këthejt mbrojtë si majtë. Po kjo veç komtarës të unë i bëmë vaki, nuk kumpone komtarën Evropë që mund me bukë si ndryshime, ka së ndoja mbranda një ndeshës. Prof, si të dukë formacione sonte? Së kemë, u thash shumë, kjo është humbje turpshme dhe nuk do shumë analiza, jo që isha ndalë në mate për duhet me analizu shkaqet. Se qka, pse ka ndodhë dherë të kjo. Jo është e pa falshme një përfasuse e cila është pas Zvicrës përfasuse me vlerë matë madhe se gjitha këto, me humë prej Bilorusisë e cila është në vendin e fundit, nuk kisha analizu fare lojen, nuk kisha analizu krejtë to që a i tha Graniti, janë vërtet një konfuzion total që pëndodhë në ekipin e përfasuses Kosovës, dhe na asë nuk e kemi emru, asë nuk e kemi shkarku, asë nuk e shkarkojmë, por rezultatet dhe mbajnë trejnerin apo përzgjesin, po në shofim që edhe në banka është eftoft, edhe lojtarët në mërënda njësoj silin. Ja, parë në gjashtë ndeshët dhe fundit, prof. Përfaqësuesja Kosovës është ndërtu me shumë mund. Kemi një gjerarat shumë të mirë dhe në kjo sili është e pa tolerushme. Ajo që thashtë duhet me mendu për të ardhë në kush mundet me ardhë, për duhet me analizu shkaqet, pse ka ardhër të kjo. Na në fillim start kemi thonë që Zhires, kur ka startu, ka qenë shumë konfuz në ndërtimin e kësaj përfasuse dhe është mkatë, është damë shumë i madhë që një përfasuse me kaqë cilësi, vetëm Rahmani edhe Murici kushton sa kretë Belorusia, i pashtë për tali vlera e Rahmanit edhe edhe Muricit është sakret vlera ekipit të Belorusis. Edhe pësën humbje, dhe kjo është humbje, kur humbë pre ekipit ma dopt, se kur humbë do një ndeshje me ekipin ma të fort, është kretësisht, nuk mund të thuët se është humbje, po është një ndërtimi, një rivaliteti i cili në sajet të pregaditjes ndeshjes mund është menzjerë maksimumin. Dhe kështu në aspektin filozofik mund ndërtojt një farë optimizmi, po këtu nuk kemi elementet optimizmit edhe është një zhgënjim total dhe zdia do të kemi rast në njëherë matë mirë se sa që ky rast me këto përfasuse në këtë grup që të kualifikohemi. Kjo përfasuse me këtë humbje të turpshme duhet dikush me dhe në përgjithsi dhe duhet analizohet vërtet thellë të gjindën shkaqet. Nuk duhet mërëmi me pasoja. Është ndoshtë të ndeshje me e dopë që këmë pa prej themelimit apo prej prezentimit, prej daljes në arenë ndërkomtare, prej pranimit në garat UEFA. Ndeshja me e dopë. Unë mendoj është ndeshje pa motiv, pa interesim, nuk e di që i guzon musil një ekip shtetror në këtë formë, por si do që tjetë, unë po thamë, duhet analizat më të dhe duhet mërë dikush në përgjësi, sepse zhresin
ata që e kanë emru duhet me shkarku, sepse rezultatet janë shumë të qarta dhe de sa më gjatë që shkon është dëmirës më e madhe, kurse deklarata e Zhëresit është shumë e qartë, ai dëshiron me shkarku, jo me dhënë ndërheqje, është shumë e qartë, do të thotë se ai ka një transakcion, një marrëveshje kontraktuale e cila e obligon materialisht federatën dhe ai nuk dëshiron me dhënë ndërheqje i nevojtet kohë me analizu, që a ka më analizu, kjo është smeta i kishe jap kohë selektor Xhres, sa ka analizë aty. E kishe jap kohë selektor Xhres, siç po kërkon me shumë kohë tek këmbëtarja. Tashti unë sipas te opinionit. S'mi me fol për atë pozicioni, ai kisha dhënë kohë, as i kisha dhënë kohë. Me paskon unë ky si shardhëç. Ai kisha dhënë kohë. Aty ka të bëjë me zgjedhjen e problemeve, kur problemet shtohen. Nëse ti i jap kohë shtohen edhe ma shumë problemet. Na jemi... Aktualisht jemi në krizë. Zyrtaresht. Zyrtaresht jemi në krizë. Këto do të kështu janë nisët më abetit. Pse jemi në krizë, dy pika. Vazhdojmë tutje. Vazhdojmë tutje. Po, si të do paraqitja futbolist dhe sonte. Ha, profe, pse jemi në krizë, dy pika. Vazhdojmë. Tri pika. Tri pika. Krizë jemi zgjedhjet sportive të selektorit, që dhe i kjo zgjedhjet sportive. Zgjedhjet sportive ai gjysë nuk i njeh. Si ka pa të luajt. S'din kush mund me luajt, ku mund me luajt. Apo kupton? Fusha neutrale. Sot ke fusha e mirë. Sot nuk ishte fusha, po ai ishte neutrale. Jo, po fusha e mirë, hopëm. Na ma mirë me luajt në fushë të keqe. Nëse bleon se po. Po, po, tu be vetëm gjë që në ka mbet, sepse shumë po dëmtohet imazhi, jemi të gjithë këtu, imazhi i Kosovës. Po, serioz për Zotin, do të kemi edhe atë të kemi probleme me seriozitetin. Aty duhet me mendu më shumë ti. Dhe unë si tem diskutimi duhet me trajtu imazhi i Kosovës si për mirëzot. Si ti kthejmë ata fëmijët që janë në përkret Evropën që i thrasin çdo shtet, i thret Zvicra, i thret Gjermania, i thrasin aty ku luajnë, që të mbesin. Si mund ti thrasim na me këto rezultate ata djem me lut për Kosovën? Si mund t'i trasim, në këtë formë, në këtë prezentim. Kjo është pasojë e kësaj mënyrë të lëshu rezultatet. Po pajtosh. Mi thira ta me thonë, hadë ndryshojnë se s'pajtë dishka. Jo, ja, do të me qenë motivum se... Ata më motivu vetë, e kanë obligim marë për Kosovën me lujtë. Ja, këtu ka fillu në dizgjam, se këtu ka fillu të nënçmimi i kuadrove tonë. S'pas kanë Kosovë trenera. Apo kuptan, aty ka fillu. Pastaj është vazhdu me megalomani që na lafse kemi bo kvalifikimin në fillim të fushatës. Gabimi i dytë që janë prishmëri të shumë bëhajnë, a do të me shku prej lojës në loj. E kështu me radhë, do të me pas tjetër qasje. Po këtë gjithë shka fillon nga treneri, se treneri i ka qelësat e skuadrës. Ndorë, unë i kom po gabimet shumë ma moti. Edhe insistation, avokatura të ndryshme, firma avokatura të ndryshme në për studio që mire, tash që u bo, se një përfaqësimi t'il, një prapo këthejnë ata janë ndeshja me Andorën, Belorusia dhe të mund. Nuk e dim popullota që është ai barazim, halo, dhe më thonë, na... Edhe i halo i vujnë pasojat, edhe s'kemi fitune, që një vjetë gati nuk kemi fitune. Nuk e di... Edhe nuk përshojmë që po zgjidhëm problemet. Do të mu zgjidhë problemet. Nuk e dim... Na do të me kriju disa parimet lojes. U tha këtu në panel, do të mu qarkullu topi ma shpejt, sulmus të tonë me marë topin kur janë për parësi. Unë e kom një bindje që na dalim aty lujmë futbol rasisht. Rasisht? Rasisht. Na nuk kemi... Parim, fazën e mbrojtjes, jemi deri dikon të koordinum, se mirë tha Graniti, i kemi liderin Amirin që me të vërtet pëmdhime dhe ideale, i kemi atë 300 mbrojtës atjerë, fazën e mbrojtjes, edhe nuk po dukemi atë shkeq. Po fazën e sulmit, na nuk kemi parime të lojës. Nuk kemi parime që du të mundru ana, nuk kemi parime që du të mund qarkullu topi, mirë tha kushtrimit, du të mund qarkullu topi, ma shumë do të më qarkullu topi me durim, deri sa të marin sulmus të ansor që i kemi deri dikun kvalitet, që pas taj ata të marin atë topën për parësi. Si në handball? Po. Lu, dhe i sot kriot një apsin, dhe i sot e gjeni apsin.
Një sil topi, prej një kone të Absolutisht, edhe pastaj me listën. Pra foli për Mirlin Dokun, pra foli për Orber Hoxhën, pra foli për Mujën. Ta e meritojnë me luit atë. Ta kanë minutaj ma shumë se gjysa lejtarve aty që janë. Nëse dikuj në e bojmë pa drejt, pa zotis në animan. Na besojmë krejt në zatë. Kur ti a jep hakon se cilit, është detyra e trenerit. Detyra e trenerit është më smihin hak as kujt. Detyra e trenerit është mjadhon lejtarit ato që e meritan. Ajo është bazamenti. Pastaj ndërtimi i parimeve të lojës, si kemë me sulmu, çka kemë me bo, mu njoftu pak me kundërshtarin, me ndërtuni s'kemë sulmu, se une nuk e dhe këshyri këtë komptare, zdi që shkemë me evë gol. Me atë lojë që e bojmë na, edhe normalisht për këto përgjecës selektori, për unë nuk kam probleme, për mu në të majnë, bravo i qoftë. Nuk ka asë i lej problemi. Na zdim në trenerat e Kosovës, na të padishëm jem. Në të marin apet na i konë qiftin e këtina. Ska problem, na këtu jemi, kem ko. Apo kuptan. Po qështu mirë nuk e kanë. Qështu se kanë mirë. E tani më zdbojnë ciu-ciu. Apo kuptan. A që ashtu provë. Robi, që ka mendojnë që nuk shkojt e Kosova sonte, edhe që ka ishtë dasht të bëtë në mëshë? Amir Ramani, kapiteni, ju ka kërkuar falje të gjithë tifozve për këto paracitje të kombetarës e Kosovës në ndeshë dhe fundit. Kapiteni, kombetarës. Amir, me thonë dhe mu, Amir, edhe vedati pëmdhimin më shumë ti. I faj, lojtarët nuk kanë, lute, mësë një ashtu se përse. Pëmdhimin dhe ashtë më shumë, lojtarët nuk kanë. Par motivi jenë, pa... Prof, unë me do që me thirë trenerin Bernard Çalandes, mi thonë, hajde se kena boj gore. Me këthi ato me dhe hadhe se kena boj gore. Unë përmendoj që shoki maj mire një trenerit është rezultati. Këto të na nuk mund është me pëjtë përshamon të Kosova me pëjtë trenerin me ardhën me kohë e duhet kohë e duhet kohë. Nëse trenerin i vynë kohë trenerit, atër Kosovës nuk i përmëton kohë për me mojtë trenerin. Sa është funi, se na nështë ta i kena pas për qëmërit shumë të mdoja për me shku Kosova për para. Nështë ta janë teprume që i kena pas për qëmërit. Mirë, po nëse i kena pas ato për shmëri që Kosova me kalu, atër edhe ajë duhet me di që nuk mundë nga me pëjtë ato dhere këtë i vjen koha ti me analizu. Ose nëse nuk dëna i me dhonë dërheqe, e marim një trener tjetër. E marim një trener tjetër. Kër kemi lujtë këtu, ku 4-5 minutët e fundit njerë rinë bank, asë nuk shë, asë nuk përshet që përshvillot, loja, qëfar gabime... Me andorën, hajde ushtyt, Nuk nuk dojtë për bankës. Nuk nuk dojtë për bankës. E këmë po ndeshë në dërtim po në prezentatë. Mërra bankës nuk konë. 9 minuta nuk dojtë për bankës. Halo, ku të ashonë rrugit tu. Sjaj nuk mërët me dhonën... Halo, ku të ashonë rrugit tu. Da menoj që ku të ashonë ato, halo, dojtë me prapu në fushë. Në fushë mundet me të ndodhë, ju e një trenera, ju e dini ma mirë, se në fushë mundet me të ndodhë mësë me tjesë tope, mësë me tjesë pasimi, po nuk mundet me të ndodhë mësë me vrapu, mësë me pasë angazhim. Une vetëm këtë asho trenerin bankë, këtë asho që a i lypë e mire përgjësi, une isha tranu në fushë, së dhe mos këtë lypë për shtetin. Më thiri menageri Shalandes që e kemi kritiku, edhe ato e kemi kritiku se në qatë punë e kemi këto. Me të drejtë? Po, e kemi livdu, ne ardoj të me amaru bustin, se mirë pasu më ndështor ma dopë, ta ne ardhë ajo krizat e vetë, normal. Gzim Ibrahimi e përshëndesëm është agencioni futurëm do këtë, është agencioni fort, Gzimi është shumë i zoti, i sme tha kritikoj që tashpa dhe këto kemi kritiku, pse, po si duket, i kërkojnë falje Shalandit. I kërkojnë falje Shalandit. Profa, i kërkojnë falje Bernard Shalandit. Di që po ironizoni pak me këtë pjesë, po trenerat në Bjelorësia ka trener vendor, dhe më thonën ka një trener... Kroacia lujtë në finale. Kroacia gjithashtu, Maqedonia u kualifiku me trener vendor. Me nga që vartë kua, ose këna bo hapat mëdhaj në këtë aspekt, do është me fillu me selektor të Superligës, me selektor të vendet tonë. Pse jo, këto tre pikë që i kemi marë, pa dasht me nënqmu, se ta shëtë i bjena është asë një kostësh për nënqmu e një trener, sepse kur jemi në një kriz rezultate, po i referohem trenera vendor, mirë po tre pikë i kishë marë, se së dhe trenera dhe ma shumë, po besoj me këtë komptare që kemi, e përmendin e Graniti, pajtona plëtsisht, kena futbolist të cilë të kanë Zenitin,
e karierës tyre, nuk do të gjejmë në një nivel të tillë. Paktën këtë gjenerat. Shpresoj të vinë një gjenerat më e mirë se kjo, pse jo, mirë po. Futbollist llogaritet me lojë katër kualifikuese, po folim nivelet më të ngjashta. Na po shkon e treta, domethënë pe që kemi filluar domethënë me lojë, dhe s'kemi marr kur gjë ti kësaj gjenerate që llogaritet një shumë gjenerate e mirë e futbollistëve. E kjo është qetësuese për shkak se na nuk edhe mënyra se çysh se çka po vjen tash, nuk është që është orë diçka më mirë se çka po lojmë, domethënë se nuk kemi më sfushur si Valën Berisha për momentin. Nuk kemi sulmues si Orë Berzaneli, që po i zëvendësojnë është ata edhe pse na pe kemi luksin më smi thirr, ata tash më thon pe marrni futbollist tjetër apo zëvendësan ato nivele. Kjo është qetësuese se na në këtë konkurrencë me këto kombëtare na është dosh me lut ndoshta me Zvicrën, me pas kundërshtarin kryesor për me synuar dhe vendin e parë. Me kalkuluar taktikisht me Zvicrën, me Zvicrën po, edhe me synuar dyjat me kalu grupin me ato se çka kemi në skuadër. Unë mendoj që po shoh se vjen një Ameraman. Jo, më rast është as për sofër. Për sofër do të marr për Kosovën, nuk duhet me çit kushte. Me thona pse unë s'kam luajt ose pse nëse luajn, nëse unë e vi nëse luaj. Kjo është edhe një problematikë. Nuk kam me çit kushte. Për Kosovën do të marr me luaj, ti e ke obligim marr për luaj. Një problematik tjetër, se ti dush mi zgjidh problemet brenda grupit e nuk mundesh me dal mi çita deklaratat se jam thaj, unë nuk vi, jo, unë pi thon kështu. Me çit po normal. Po nuk mund mi çit, nuk mund mi çit në gjithçka që kanë duhet brenda zhveshtorës me çit në opinion. Nuk mund të në për klub edhe i ruajmë sekretet. Po, na kemi na i lejtar në diçka, në mos marrveshje në fjalë. Nuk dalim në opinion. Po vetëm përderisa ka dalë kjo. Përderisa ka dalë kjo, atëherë duhet me ditë që çdo lojtar që vjen me lojë për Kosovën nuk e ka patjetër me lojë. Ai ka obligim marr me lojë për Kosovën. Unë e përmendimin tam. Unë pa çfarë nuk e kisha ftuar mund kombëtare. Sa e ka thonë derisa ky trenerun nuk vi për trenerin e kaluam. Tash vjen një trener, një lojtar tjetër, thotë nëse ky trener tash unë s'vi. Qoftë ta tjetër vjen një trener tjetër thotë edhe unë nuk vi, derisa vjen ky, atë ke bot rrug. Çto probleme këto? Rasti muja. Apo në përgjithësi. Në përgjithësi. Po dhe rosti muja. Dhe rosti ati. Po nuk mund është një super lojtar. Po nuk mund është një lojtar i ndoshta që e kish bën diferencën. Robert, ta shtojmë dy momente. Po. Ti si fut lojtar se halo e të lujtash. Po. Ti kur e shënit. Po, kur e shë për shembull kur e shet që treneri ta bën pa drejt. Ti i kira reagime tua. I kum pasë dhe kujem për në mëri. Apo kupton? Edhe tashti duhet ajo lista më bo sa ma reale, edhe duhet me qenë kriteret. Së më nështi me një loj me 30 minuta me ardhë me lujt aty. Nuk më nësh me lujt pe i ligës zhgle me ardhë aty. Se futbolin që na pas ka Zvicra është pe i ligës dytë me më lehë aty. Ne edhim, po në nëshmojt Liga Kosovës, ti në Liga Kosovës e ki ekipin që pojnë në Conference League. Conference League, është. Po Arman Krasniqin, dhe i para tre mujve që aty o konë të lujt. Tash po bëjka, sa o konë aty s'po bëjka. Duhet më caktu një kriter me thonë, lejtarë cilë t'jën formën e kompeticionit, duhet mi pasë minimumi 7 ndeshje, 8 ndeshje, 10 ndeshje. Ose pi 8 ndeshje të fundit, mi pasë 5. Na krejt e dim se krejt jemi të futbolit, nuk mund t'i me konë formë, nuk jetë të lujt, jetë aty i ullën, apo kuptan nuk jemi formë të kompeticionit edhe me ardhë na këtu me lujt për kombëtar me pritë që dina pite. Masanena lun nivel, pa nivel. Pa nivel, pa nivel. Në Conference League Armand Thoqe dhe Liridan Emerlaho, dhe më thonë një konë të jashtëzakonshëm. Ekipën Conference League, që ka lujt Ballkani, paraqitjet e tyre, unë ta garantoj që janë shumë më të forta se këtu kombëtarët që volim na në këtë konkurrencë që kemi na këtu. Është një nivel shumë i lartë Conference Liga me lujt në ato nivele që ka lujt Thoqe, që ka lujt Emerlo. Nuk mundesh ti me thirr, nuk mundesh me thirr ti lejtor, ko lejtor thirrën që janë ligë Zvicrës, Turopi, liga ti vend 8, vend 9, normë të përfaqësu ty me mri diçka. Shembull i mirë që do të marrë është që dhe Shqipnia. Kohën kur kombëtare Shqipnis ka pas futbolista që i kanë pas emrat e gravirum, gdhendën, të pa diskutushëm, ata s'ka mund me arritë kualifikimin. Kanë qenë futbolista që kanë qenë ashtu edhe pa skuadra, në ko pas kohë, skela. Pas skuadra e shku ka lujtë. Kanë shku ka lujtë. Po, për kombëtare. Momentin që kanë ndryshu,
ky fenomen atje në Shqipëri. Vetëm se te kanë arritë di kualifikacion. E sot po ndodh te natë. Po në Tiranë pikërisht këtë lojë edhe vendort, edhe që luajnë jashtë Shqipërisë edhe këtë. Me gdhënë ambra. Se çfarë ka informacion? Për veshëm nuk duhet gdhënë. Është forma e futbollistëve, është forma që e tregojnë në skuadrat ku janë aktualisht. Minutazha, paraqitja, ajo është si kriter të cilën duhet me marrë dhe me kriju për me kalu një farë testi para se me fut në list edhe në formacion. Mirë, zote i rrugova se keni parë listën e trajnerit Alen Zhiras, me qenë se po diskutohet në studio. Po, krejt kjo nuk ka fillu me qëlimet këqia. Dashna, e përjetu më kohën e Bernard Shaland, pat një rrugtim të mirë, u impresionum të gjithë, me gjithate kur erdhë momenti kyç, nuk dula jo që je pritëm. Nuk kem qëllime më nuk mojnë, kemi gjendje katastrofale, të është qëllimin e mirë, mund me pas, ama jemi në gjendje vërtet shumë të keshë. Bëllë, kur është vendosë me u pranu kë njeri si selektori i arshëm i Kosovës, ka ardhë me një bagaj po besoj të jashtë zakonqëm, dhe me do me një ngritje... Futbolistik. Futbolistik. Në dëgjom, Ismet, në krasim... 24 muaj ishte pa pun, parë se të vjetë e Kosovë. 24 muaj. 24 muaj pa pun, po, nëse nuk avoj. Si, dhe me do në krasim me Shaladin, është vetëm me emën e me eksperiencë, është një ndryshim i madhë. Unë po besoj. Por, që ka ndodhë në ndërkohë, që këj njeri nuk arriti t'i dëshmoj vlerat e veta nëse a i në vërtet i ka, si trajner. Në atë gjithë e dim, unë e majnë menë shumë mirë si lojtar ka qenë, lojtar i jashtëzakonshëm, i ka dhe disa kombëtare afrikane, që ka di unë, nuk ka pas suksese ku me di qare, por ka ardhë me një eksperiencë, me një amen, nëse mu i me thonë ashtu, që ndoshta të gjithë për rreth nesh janë impresionu me që na kemi pas mundësi me atraktu dikon si Alen Zhiras për shamë. E tash, jemi ku jemi, dhe ato që jetash fillimisht, mbetëm mas aty në fjalve pa asni diskutim, sepse unë nuk shoktu asni her një dëshirë, një vullnet për me ndryshu diçka për të mirë. Nëse tash jemi të sinqertë të gjithë, jemi këtu lidhur me futbol. Ti mund shmi përmenë 5-6 emna në kombëtarën e Kosovës dhe pas asaj niveli, do me thonë, i cilësis, fillon të degradojnë, nëse mund me thonë. Okej. Në njerë kemë Brazili, Balkanit, tash, nëspo ka rezultate, s'ko nivel. No, unë e po thëmë, me plët... Me plët... A jena ma mirë, na jena kombëtare ma e shtrejtë se Rumunia, ma e shtrejtë se Belorusia, vetë Zvicra është ma mirë se na... Dhe ma është e se Izraeli. Po, ma është e se Izraeli. E tash, okej, po e kuptoj edhe, po e prana... Se na nuk kena lytë me Gjermonin, na kena hup me Andorën, se me Gjermonin s'ka problem. As me Anglin, hupim. Edhe me Zvicrën hupim. Na kena hup me Andorën, do me thonë bar as me Andorën, me Rumunin këtu ndeshja dhe sot me Belorusin shumë ma dopt se na. Ismet, unë e pranova. Për qarë nivelli po flasim, do me thonë na këtu... E pranova, ato une, it's okej. Po kush është Rumania? Rumania është i nivellit dytë. Kush është Izraeli? Izraeli është i nivellit dytë. Rumania kur komtare ma dopt s'ka pasë, në histori dë vetën. Po mirë, po na po flasim qëllit nivellin ato ti, na po dojmë me shku në Evropian, ku po dojmë me shku ti, me shka? Ti jemi të sinqertë unë, po ta përmë 5, 6... Jo, e të mandë që nesër e marrën e i qajnë Evropian. Që publikisht të thomë. Jo, e nga rezita të thomë. Jo, e nga rezita të thomë. Nesër e marrën që publikisht për thomë, se po dojnë fajnë me qitë lejtartë. Së është fajnë të lejtartë. Nesër e marrën e i qajnë Evropian. Une, asë një moment s'po e fajsoj... Nesër, me që topik që i kanë, me që topik. Më stonë që i muja dhe ata qukulloda që i marrujnë atje. Nuk po... Lema së veç trener së është të dëmëndë, se zdesht ta mu bo nërvës, po nuk lehemi që i fajtë e lejtarë. Nuk po e kritikojnë asë një lojtarë, po flasë... Këta djetë fillojnë maksimumin, këtë dhëtë me ditë konë me zgjellë, nuk lijetë Mirlin Daku jashtë. Asë se ka po të lujtë, këtë kampionatën e këmë përcjellët Mirlin Dakut, i ka të qanë Sloveni. Dhëtë me lujtë atë jaj, dhëtë me lujtë,
Në vend ku i na Ismet? Ha? Në vend ku? Në vetin, në vend vetin. Në vend vetin e ka vendin e vetaj. Dikush pe qytyre duhet me dal. Jo, vendin e vetë ka. Pse mos me lut me të dytë? Po kush me? Sa po bëj kam lut me dy sulmus? Po kush krut? Dikush tjetër duhet me dal. Kush krut? Ja me dy lund. Ai vendin e vet, ky vendin e vet. Major ka vendin e vet. Po ky të vetin. Ismet, është shumë shumë kollaj. Edhe kur ka ai suneti i dhu pushati tjetrit, s'ka nevojë më maltretu. Apo kupton? Mos u nxej, mos u nxej. It's okay. Ja, pse si është tash që na skem Dhe që ta shpatëm lejtar, sa të skip. Laf po bojmë. Laf po bojmë. Laf po bojmë. Une po flasë për diçka tjetër, ti po e qenë në kontekst tjetër. Po të them që... Lejtarët janë të mirë. S'kem trener. Në të marin edhe një penzioner mas këtina. Se kjo penzioner është, se që shtu du të me thonë këto. Në të marin një tjetër mas këtina. Ska, tre puna e trenerit do në energji. Në nivelin tjetër ne qalojmë. Ismet. Kjo ke synetia gjallë në datë mërëci të atmosfera fantastike për ndeshjeve. Nuk mund është ti me i me vete the maherit prej ligave të ndryshme, e po i njëronë shambull, po e thëmë, cili do t'ishte që po e marrë një shambull konkret për ty? Pse shambull, po thëmë, tha që nuk mundet me bo, ndoshta, sa vojvoda? Nuk foli për emnat të veshëm, se lejtarët nuk kanë vaj, por ka vlera Armentashi, po. Unë prajtona që ka vlera Armentashi, po. Ka vlera Armentashi, po. Almir Ramani, okej, që aty për thirin, po shtin, po inë, po del, por nuk po ka mundësi, po ka hapsin, po ka... Okej, do me thonë, që aty jemi? Sotir Rugova, që ka edalan këtë gjenerate futbolistëve në gjeneratën tuaj, kur keni qenë? Të e pas parasysh edhe këto paracitjet e fundit, ndeshjen e fundit, por edhe ndeshjet e tjera që i ka zhvilluar Kosova. Po, fillim ishte thashur, një plan, një vizion, një strategji. Ato ka njerë ndodhin edhe aksidentalisht. Oshtë menaxhimi mirë, oshtë stafi është zakonshëm, qillon një grup djemsh që janë ma shumë se shokë, dhe një tifozri e jashtë zakonshme. Po. Dhe e gjenë vetin në habi, prej dëshires, vullnetit, entuziasmit, gjitha këtyne. Ajo pra shëndrohet në sukses. Por pak edhe duhet në i prija sa. Une nuk po sho, prirje, këtu nuk po sho... Nuk është në harmoni të kontare ju? Jo harmoni, nuk është puna harmonis, por nuk po sho tentim nga njerëzit që duhet e tentojnë me ndryshu diçka. Përmena dhe mbetim mas asaj. Mas emnit 6, 5, 6, nivelli fillon me uzvoglu, nivelli fillon me ra, dhe na nuk muaj me pas predispozita matë maja kunder për shambull një komptare si që është Zvicra, apo e nivellive tjera, që ka di unë, tashmostia, të Holanda, Gjermania, e shumë tjera. Nivelli që na po e flasim, Romania, Izraeli, Andora, të lutem, dhe me thonë ajo është edhe nivellë hënës tjetër, me thonë ma poshtë në anë, nuk jemi nivellën ma të nalë, jemi që aty mesatarë, me thonë nuk jemi asë mi Romaninë, nuk jemi asë mi Izraelinë, atë kuptim se edhe kur shorti delë, na jemi brapa të jene, me thonë edhe ajo të regonë diqka. Pra, kemi lejtarë seri A. Po të kuptojnë, kemi lejtarë ligë Spanjë, kampioni Galatasaraj, Amir Ramani me gjithë respekti që kam edhe krejt krenarin që i përna jepa i djallë, në punë të ajtë vetu me majtë një mbrojtje, Ismet. As vetë atë muri që në punë të vetu me lujtë, do me dhërën, duhet një kompërim. Milot Rashica lujnë Galatasaraj kampion. Po. Zhegrova lujnë Ligue 1. Po. Fidan Aliti lujnë nivellet nolta. Po. Pacha Oda Bundeslig. Po. Tona. Treneri, 3 vjetë pa punë, e morëm në këj, që që dojnë ati venit, që janë rëspunësimit e shtina në punë këtu. Jadra, për falitet, këna letarë shumë të mirë, po... Edmond, në fillim kemë tjera fjallë, rrugës tjera, edhe në fund jale në fojnë lejtarve, historikisht, ja, unë s'pajtona. Unë nuk jale o fojnë lejtarve. Që ta timur me Ligën e Kosovës, që ta Belarusin, edhe që ta Romonin, e kapi lejtarët matë mirë të Ligës Kosovës, më stëm një skuadrë se ju rritët menja atyne me qatë skuadrë. Ismet, ti përmindron... Sa ka dhe tregun. Prit, se
Na e kena mujt check-in, mërë check-in, okon, na e kemi mujt check-in para 2 vjetë, këto, apë ju kujtohet. Apo jene me fërë. E të gjënë zëtë rëgopa, zëtë rëgopa, apo jene me fërë. Përfon, të replika e smetit, po. Edmant, je rezervun, je, dhe me thonë, burri mirë dhe pëmënosh me zbut pak. Na jena pola tjetër, na jena me thonë, qyshasht. Apo këpëtan, se ti je sportisti mirë, ke qenë selektor, ti pëmënosh me zbut këjtë farkit situate. Apo këpëtan? Jo, bre, Ismet. Jo, ashtu, je po kështu më smelion fojnë të kolega. Jo. Krejti ka fojnë, thaj. Ismet, nuk, absolutisht nuk e kam atë qëllim. Kur asë njerë nuk jem dalë me kritika për lojtarët e tonë. Ta jem djemë të cilët gjithmonë mundohen me dhonë matë mirë. Deklarata e taborit, deklarata e taborit, do me thonë, deklarata e selektorit, deklarata e reprezentacionit, ka qenë që na fuqishëm me luftu për kualifikim. Tash nuk mujna me ndru këtë deklarat na që tash. Po s'po e ndrojmë. Ja, për ndrojmë se po ku i s'kem lejtarë, nuk kemi që asë niveli, 5-6 lejtarë se këta tjerë si kemë. Ismet, po ti s'po mlerë me fonë. A nëse mlerë vesh një minutë e gjysh, lema, e që unë e po të ta shpjegoj. Tonë kohën, jem të e thonë, në që ndryshime duhet. Tonë kohën. Pra me kom thonë, para një vjetë e kom thonë, me shalandre e kom thonë. Asë njerë, ne vazhdojmë me botë njëjtët, që është definicion i qmendurisë. Dhe e bojmë të njëjtën, edhe po presim një rezultat tjetër. Dhe asë një ndryshim nuk ndodhë. Unë i ko propozua të ndryshime. Edhe nuk po, nuk, lojtarë së mujmi kritiku, se ata jenë krenaria, jona që ato që je di në bojnë. Por ati unë i duhet një priti kush. Qëpa ndryshime, zëtë rrgova, Lidonia? Kuj në i priti, a e ki ekipën të ndë, qëka dush ti me bo, nëse gjanat nuk shkojnë. Po ti dush mi bo të ndryshime, apo jo. Pra daj, që aty jemi? Une nuk, asë nuk ja maj anën asë ty, asë ati, asë kërkuj. Se në fundit nuk e kom atë nevoj dhe nuk më varë në bëjtë. Cilat janë ndryshimet, zëtë rrgova, që keni përbëzuar? Ndryshimet nuk i pranon kërkush. Cilën pozit e lunë Vedat Murici, që po e hapim edhe atë temë? Qëndër Sulmus, që është e dim na. Po krejti lunë, pos që aty se lunë. Sa raste i qelen ati gjatë një loje prej lojtarve, bashkë lojtarve ti? Pak e heqë. Pse Rahmani mundohet me lidhë lojën prej? Mrapa visë mbrojtjes. Pse na nuk i jepim ati një mundësi një hapsin ndryshe? Ja dhe një 10-15 metra para mbrojtjes. Se a i gjithmonë është që aty. Edhe Vedat Murici është që aty. Me bashkëpunimet ndryshme, ato komponohen, ta është të gjithë këtu e dinë, se qysh komponohet ajo, unë e smuj veç me fjallë të me asi, po ajo komponohet, ajo punohet, ajo bëhet me marveshi, ajo bëhet me besim, ajo bëhet me mirë kuptim, nuk mujnë veç mi thonë Murici, hinti dilë që tu edhe bëne që, po duhet më ullë e me i diskutu ato gjana, pse është benefit për to, dhe sidomos për komtarë. Edmond, po fletë për koncept lojës. Koncept lojës, absolutisht. Po ka se bojë pasi ndryshim. Trenere e bojë konceptin. A i duhet mjë skjaru këtë punë. Po që ato kështu e bojë nuk e zinë, nuk o prezentur. Surpon mu për dhëtë, po ti kështu jo ne jo knej. Po jo bre Ismet, jo bre. I mshejshe pak. Që. I mshejshe pak si lezë. Pa dishyshe glazurdi. Pa glazurdi mshejshe. No. E apo këptan, e dhe, fajet i ka trenere e të mëndë. Smujna unë ti me pas fajnë se nam Prishti njëna. A jështë atje në Ungari. Intervjistë që e dhashtë për një portal, në thanë qëka nëse humbë, a du të me e shkarku. Në sot edhe këshë mujtë me fitu. Po nuk nga garantoj ke neve kjo fitore, një e cëri, një vazhdimësi. Veq ashtu i ke... Po si, hajtë. Kushtërë s'ke fitu që një vjetë. O, kushtërë mushica. Që një vjetë nuk ke fitu a vla. Së ne ke mujtë ishu i të faru, o së një ke mujtë. Së ne ke mujtë andorën. Edmondi thot 5 lejtarë, 6 lejtarë jenë matë mirë, jenë matë këqi. E marë ligën e Kosovës, se ishu i të farujen sa Dardania, sa Kurrizi. Apo mervesh, Andora është sa Maticioni. Apo këptëm? 70.000 dhe. Po, Maticioni 70.000 banori, ka rruga të cesh, jo marë rruga të nërtis. Krejt. Po thu, Ismet i këshën poshtë, a? Konë mëre, më zbaj gare. Me ligën e dytë bile. Më zbaj gare. Zbaj gare, i që një vjetë s'kena fitu, që e jenë të diskutu në këto. E po... Na kem lejtarë me mujtë ishu i të faro. Na kem lejtarët me mujtë andorën. A e di sot duhet me gabu një trener mës me mujtë me mujtë andorën. A e di sot duhet me gabu një trener mës me fitu një vjetë korë, heqë. A e di sot një vjetë, 365 ditë.
Jo sakni vjet që 250 ditë s'ka fitu. Po. A di sot do të me gabu, do të me gabu në përzgjedhje, do të me gabu në taktik, do të me gabu në kritere, do të me gabu në sistem të lojës, do të me gabu... Ma do ekipet që i kanë lujta, jo me 11 lejtarë, me 8 lejtarë i kësha mujtë. 8! S'kini nevoj me i 11, 8, tamon, hajde, i mujnë e qëta. A i gare, po bënja. Në zë bënja i gare, këta halja të diskutohë. Pasoja të kësaj mënyre të përzgjedhjes Edmond, jonë këto. Në këtë moment kemi yjet apo lojtarë tonë matë mirë që lujnë në Evropë të paknaqën. Paknaqën Arber Hoxha. Arber Hoxha. Muja i paknaqën. Jo, Arber Zaneli i paknaqën. Do me thonë, kemi një kasë... Po, kemi... Kolollin një aponi. Muja, po gaboj unë, a u deklaru që po donë me shku për... Jo, a i ka deklaru publikisht, ka thonë diqka tjetë. Qashtu, lajme po donë. Na nuk mujna me ditë për e hirë ato, po do në e shpëtën. Bernard Berisha, Harun, kemi një plejot të futbolistëve të cilë... Bernardi në kanë kartirot që 4 vjeta, 3 vjetë djallin, që jo super djallin. Prej Rusis o regullisht të kur se kanë shtje super djallin. Bernardi soj pak noqen, Bernardi për të norë me lujtë. Po se kanë të një ndërlitoj që kanë marë mas shumë të. Shumë o këzun atë gollë që atë i kushtaj. Ama është pak noqen me statut, Robert. Ne kemi kriju një ambjent në fajsusën tonë, jo të shëndosh, jo të mirë. E kjo, trajneri, duhet mi bind me bëhat ranglistën cilët jënë përparsit. Kure bind trajneri, lojtarin, pse është rezerva, aji duhet mu bind. Kjo më varet prej përzgjedhësit Edmond. Aji është njëriju i cili kryon harmoni. Aji është njëriju i cili i bind edhe duhet mi ju bind këta. Ata do t'i binden ati në qërë se është objektiv edhe i bind me drejtësi. Aje dhe ekipi tina, se duhet mi bind? Se duhet mi bind? Se duhet mi bind? Se mës me bind marrë rritë për Kosovën? Robert, këtë temën që po nukë, na e kemi elaboru këtë temë, duhet marrë, kanë obligim. Por, në gjithë, e drejta e tyne është në qërë se i bëhet, do një pa drejtësi edhe mës me arë, sepse unë e informacionet në bas të deklaratave, Arber Zaneli ka deklaru që nuk vjen në këtë atmosferë, në këtë njërë, sepse mendoj që i bëhet pa drejtësi. Gjallë që nësë mu mi konfirmu kërkun, a i gjallë nuk është të lujnë, Martim, si të jemi të sinqerë tash. Nuk mund është i mos me lujtë me... Kemi të bëjmë me një lojtarë shumë cilësor, për cilët na nuk gëzojmë me hekë dorë le. Po thëmë, detyra e përgjithësit ka është me kryu ambjent... Replika, zëtë rërëgohë. Prof, të dëgjënë e zëtë rërëgohë. Replika. A bëjmë pak debat interesant, prof. Ajo, sinqeri. Ta shpërëndojmë debatit. E ismet, e të gjithë. Ajo që më dhe mas shumëti, që nuk ka tentim për ndryshim. Nuk ka asë një tentim. Kusht do të me bo? Po treneri do të me bo. Po që të se bo treneri, kusht do të me bo? Po mirë dhe po, une po mendoj që treneri është kryje për gjithë i këtyre tanëve. Koncepte, me ide, me formacionet njëta prej lojën lojë. Dhe presim rezultat tjetë. Po une jëmë, do me thonë, a jemi një kërë po plasim ashtu. Zhërë se ta me dot në shumë kohë. Nuk po e thomë ato sante, po e kom thonë që një vjetë e kusur prej asaj që une s'paku e shumë. Perspektive është. Ka mundësi me bodi që ka ma tepër, po na nuk i hymë asaj. Ne që nuk i hymë, po asë nuk i provojë. Ndeshje bitësore, pëse nuk i provon në disa gjana? Shemull për dhe. Bërni pyjtje me të bo. Vetëm një sekundë. Kjo është pra pak kritik për trajnerin dhe për krejt stafin atë. Sepse nuk provohet kur gjë. A ju kujtojt ndeshja me Jordanin për shemull. Erdhe me lujt një lojë mitësore. Po kur gjë së provu? Asë një sen. E njëta u përsërit përsëri. Kur gjë së vo? Asë një herë formacionin nuk dëshon, nuk dronë pozitat, nuk tentohet me bodi shka. Gjithë shka është, okej, shtini që aty edhe në mënyrë stihike mundohet me arritë të një rezultat. Po edhe të fitoni pësotë, po shka? Shka do të boj nëse të fitoj shumë pësotë? Të ato dy pikat e Andorës dush më nëzirë dikën tjetër. Pikat e Romanisë dush më nëzirë dikën tjetër. Se ishë bo shumë mirë me fitur, nësë po mujmë kërkan me mujtë. Edhe së ne munë. Unë e po të thëmë, fitu, unë e për thëmë apet është problem. është problem. Në që i dohet ma shumë kohë që është ka thonë treneri për me analizu lojën në këtë punë të që shina në adhen që të kvalitet që e këna. Që përgjesh në shumë direkt edhe ndoshta manzoj njerëzi për të madhe, po pësë është me rëndësi sepse është e vërtet edhe ashtu e ndi vetin edhe vetë.
Unë nuk e besoj që ky trener e nxen mëngjezi me qenë ai selektori Kosovës nesër. Ajo është bindja jam. Deklarata e tij nuk do më thonë. Okej. Hajde tash pse s'po bën. Deklarata është e qoftë. A jo po un po them që ajo është logjika do të ishte e përbu. Edhe logjika. Po, edhe qysh e di atmosferën. Unë nuk e besoj që ky njeri vazhdon mas këti debat për i sonë. Bilbil, ajo është e tepërt me thonë, sepse na ato asti asone që kemi ditë. Në vërtet, dy lojtë e para kemi qenë ti presionum shumë, sidomos me ndeshjet nëse e zgaboj... Jo që po ta përkujtoj Nisan, me Zvicrën, në Zvicrën. Loj mitësore, Kosova, lojti, absolutisht një loj, një loj breslënëse për mua, po për herë. Bo mitësore, ma po flasim për... Ko mitësore, ke vetëm loja e dytë, Ismet, loja e dytë e tina ke. Deshe, mitësore, aty ku ka dështua. Selektoret nuk ka mujtë me vrejtë që është në deshe dhe pora. Aty... Shamërimi e prish, aty o konë si... Në i dështimi, në dështimi, ma... Gashme ka gjithë, po. Në atë cikl ka ndodhë kunder Greqisë. Kunder Greqisë, dëse ju kujtohet këtu, kur hupëm një me zverë nëse s'ka bojnë. Të mpri, ajo ka qenë në përmu e një atushtë se edhe aty nuk pat të nëtime kur parë. Kushtrin, a me vazhdu me mbojt gjëresin si pas dhe e? Sigurisht, është duhe lypë kohën, edhe duhet me respektu, sigurisht ka plane ma fa gjate, ndrejtës. Se Bëllbyli Ismeti po nëzitonë me shkaktë më njerë. Këtë përgjigje e ki marrë, e ki kuptu, qysh nga gjithë këtë debatë në jemi mosë, sëve nga ne këto, po pajtu me që... Unë e besoj që shumë eftirë më kvalifiku, me zgjendë dhe të rënër tjetër, mi tonë për qëllë e pakë. Si është situata në grupë, i lutëm regjia, si është situata në grupë, i lutëm të shojmë tabelen, situata në grupin e Kosovës, po... Me morë një trener tjetër, mi thonë për qëllë e Kosovën, qëtë lojë sa kanë metë... Tabele, da... Me zhu porat me zgjetë trenerin tjetër, edhe me bo trenerin tjetër mas kvalifikimeve. Këti i mjadhon kohën e duen, mas e e ka lypë. A ka gjasta granit për kvalifikim? Jo, unë për njës nabit deklaratës kapitenit, ta me Ramoni që realisht nuk ka ma gjasta për kvalifikim. Ta është ndeshët veçkojnë edhe vështirësojnë, kemi lujtë edhe dy ndeshe me Zvicrën, kemi lujtë si musafir të Rumania, presim skuadrën e Izraelit, janë kontore që na në qëpëse s'kemi mujtë me mujtë Andorën edhe Bielorusin, që janë nivele shumë adopta se na, nuk kemi qka me pritë ndeshe tjera. Unë e ngova Robertin që tha, duhet me mojtë më nëjë që në qëpëse ka një strategi edhe një plan, për me sënu në kualifiku se tjera me bëhë diqka, duhet me marë një selektor tjetër shumë shpejt, me ndryshu edhe me po e realisht se qka qka mundet me ndryshu të kjo komtare, qka mundet mu ofru, qka mundet, qka nuk, cilë tjenë futbolistët që nuk mund me dhonë ma diqka për Kosovën, për shkak se do futbolista i kemi thirë për hatër, do se janë orë në fillim, po në mene që kjo nuk është për bëshë të Kosovëa, sepse janë ndeshë zyrtare, për na duhet kualifikimi, për na duhet rezultatet, e na kemi marë shumë rezultatet dopta, sidomos të kualifikuse. Unë e këmë përsërit në 7-2 ose 3 herë, këmë thonë që në momentin që e këmë një zhiresën të pytë për Muriqin e Rashticën, kushoky që i pytë ke fotografi, do më thonë nuk i njofë këtë cilë tjënë, e dita që sa një këtë komtarën, sa e ka për cilë, me qëfar interesimi ka ardhë, prishmërit prej fillimit i këmë posë që këtë ka me dështu të Kosova, realisht rezultatët janë katastrofale dhe mene që shumë shpejt du të më buë një ndryshim për të mirën e këti grupi po flasë të futbolistëve. Po të na në fillim është buë një praktike keqe pak se kur kanë orë futbolistat hajde se kime lujtë ose do është me orë me përfatësu venin se kime pas minutajën, tani disa futbolistë e kanë këshurin interesin për mushi dikën tjetër, nuk e kanë një shumë fanilin e komtarës, kime raste që kanë orë, jënë shku, jënë largu, dhe më thonë kjo është edhe një pjesë tjetër shumë e keqe, po besoj që ka shumë probleme dhe normal kër ka shumë probleme në një periudhë kohore që tha treneri po bëhet gati një vitë që s'kemi fitu, normal që rezultatet janë kështu zhgënjuse, kër janë kër mblidhen gjitha këto, e ka një emrus për bashkë edhe zhgënjimi është i pashmangshë. Prof, pra fajtor vetëm Gjires, apo? Ja, unë mendoj se problemi është shumë ma i thellë se sa që duket, sepse përfaqësuesja nuk po funksionon, shtabi teknik nuk po funksionon dhe automatikisht duhet me marrë masa
me i pre, me i ndërpre, me njerë. Me njerë duhet me marë masa që të stabilizohet qendja, që prej nesër, do më thonë, Edmondi tha, prej nesër, unë me që jemi vonu shumë, duhet me startu me njerë, me ndërpre bashkëpunimin me këtë shtab teknik, me zgjedhë shtabin teknik të ri, duhet me mendu mirë kush do t'jetë, kurse nuk duhet leju që me përfaqësuesin kështu me u lujtë, nuk duhet leju që edhe përfaqësuesja me lujtë kështu me përfaqësu shtetin tonë. Mendoj se humbja me Belorusinë është e turpshme dhe kjo nuk duhet me leju. Ju thash, pasojete kësaj humbje, pasojete këti rangimit, keni me pa ma vonë, ka me qeshë shumë shtirë me sjellë futbolistët cilësorë në Kosovë. Roberti po thotë kanë obligim, kom thënë edhe une, është obligim kombëtar, por ata kanë shtetë si tjetër edhe vendosin si dëshrojnë ata. Obligimi e dëshka tjetër, por në praksë që a kemi po, ka qenë shumë problemi ma. Sidomos me rjedha që shënë ju ishini sa shqiptarët Kosovës lujnë për Zvicër, edhe tash, momentalisht, edhe nuk zgjedhin sepse është zgjedhe ti, kemi edhe të Kosovës që lujnë për Shqipërinë, më thonë, zgjedhin aty ku ndinë vetën që ka imazh. Me këtë humbje, me këtë prezentim të tufshëm, unë mendoj se është ndiku shumë në imazhin e ekipit Kosovës, që ka me u reflektu jashtëzakonisht shumë negativisht me ardhjen e futbolistëve të tjerë në ekipin tonë. Ismet, përshuam. Grupi Ismet. Do të mi fitu këtë ndeshet njerë kemi më mundësi me u këndër Zvicrës, do të me mujtë njerë Zvicrën për me dashtë më kualifiku, nuk është i pa mundë. Cilat janë deshjet në muajnë shtator i lutëm regjia? Nuk është i pa mundë në kualifikimi. Po na për momentin është i pa mundë se sëmpe mujnë për kënë, apo këptënë. Asa ndorë, asë bilërësi. E shqyrë që nuk bina për i ligës këto, apo këptënë. Jo, shqyrë që nuk bina për i ligë, pajtona me Ismetin. Na do të me mujtë Zvicrën, do të me shku me mujtë Rumunin shtator me njere. Do të me mujtë Zvicrën këto. Më shtregu mirë. Na po bazohemi pak edhe në formën që jemi, rezultatët që jemi morë, motivet e lejtorve, dëshira për me përfaqësu venin, pozita në tabelë. Na sot e po mas rezultatit 2-0, na nuk kishëm fuqi me reagu. Po ty përderisa ti ka shënu Bielorusia 2 gola për 2 minuta, pse nuk mund është ti me të natë potencial që ki në skuadër, me shënu ti 2, gjdo pikë është e vlefshme. Së dhe dhe kishë morë një barazim asë rezultati 2-0, kishë me qimë pozitive. Po flasë për i kretë situatës të keqë që ka ndurë. A është granit, nuk e dhja a kesh vetëm une, apo qysh une e pash. Kjo lojke pa asë një intenzitet, për ti me pas një stërvitje me qatë pace. Unë kisha pas konsiderat me ndru do me dhonë intensitetin e stërvitjes. Po qëa duhet me ndërmarë? Po flasë. Me ndërmarë duhet urgent. Me ndërmarë, po unë e të thashë bërë 3 herë e thashë dhejnë, u deshtë moti me ndërmarë basë. Për propozimet nuk na i thashë që e keni bërë. I dhashë propozime, po s'pon të gjoni. Ke pak debat zhurën, po nuk i të gjoni me vëmendje, zotë rëgohë. Po s'pon të gjoni, se po i... Dhe shumë e ditë pak ma specifikisht. Të renditura. Dhe qënë se këtë i po kërkanë. Shpilo, vre, ma herët i smetë. Këtu ki punë të mundë, këtu nësë mundë është. Pse s'po këtë ka bërë ujti. Ja, ja. Në bërë kompirë. Robi, gjasat apo nuk ka gjasat? Unë e menaj që gjasat në matematikë i kena, po besë që është të përmëshme. Për Robi, po pysin njerëzit për të Robi, pëse s'po të në shkaku zhëresin? Po për mes me hargju shtetën, mes me hargju pare, me thonë i të nejtë këqyre Kosovën që shkonë, këjë mas e për duhet kohë, ta shojmë, të mësojmë edhe na qëfar kohë i duhet për me... Po jepin i shamu, Robi, më stasi. Unë e kom qenë shtetën bashku me kohën, kur ka qenë Jürgen Klinsmann, trajneri kontarës Amerikane, dhe erdhen përfundim pas 3-4 ndeshjeve, pas pregaditjeve, intenzive, e prezentoja një plan, një ide, më stasi gjati shumë, edhe nuk shkojshin gjanat njëherë, deshja fundit që aj ka qenë në kryet e saj, hupen nga Panama, më doket një rezultat palie, 3-1, 4-1, qashtu t'i qka, dhe gati që nuk hupen gjasat krejtësisht, por kreu i federatës, bordi i federatës, nuk e panë të arsyshme vazhdu, mua dhe i thana ti, zëtëni, hajde për me pi kafe, kanë pi kafe, që ka di unë, shosnisht me mirësime, se edhe kanë vetë. Kanë vetë jo, po se e kanë ditë, sa të kemi borgjën aty? Po flasë 25-30 milionis me të qashtu diqka.
Edhe po, ia shkruan çekun edhe ja, po ja, dorën dhe faleminderit na dëgjë tu e pat. Kur ke mundsi, po do me thon, është shumë më lehtë me zgjedh këto probleme. Po na jemi ende në situata ku ni salary, ni këtij na duhet mi pagu diçka, edhe çka i ka marrë në kontratë apo jo. E tash, edhe aty, edhe ajo munet me qenë. Munet me qenë problem. Kështu keq. Po, po, e kuptoj. Edhe unë do bajtona. O, Edmond, në të njëtën papare kemi nga mas komptores, ti ke nga papare, ko papare që shkujnë aty e morin aty. Me knatësimin. Apo kuptan? Po. Nuk është problemit e paret këtu. Këto dhëtë me shkarku nesër. Paret, jetë se zë erë. Bilim është me të pasuaj e magnoja. Edhe kafën mi apagu që po dhuti. Edhe kafën mi apagu. Po, mi hënë që, ta apagu i me dhe kafën edhe paret, hecë, më të shumë për mua. Emisioni. Begon nesër po thashë shkaj. Po, shkojnë në shtetit, ma jemi... Veç, po, veç të dhash një shambull që unë e di si... Se për me marë pare tjetër, kush është me marë pare atë? Na jemi një mu pa pare. Na i në mësu, na fukaroj, jemi, na s'kem nevoj. Apo kuptom, po me luftu dhe vdekje, po. Apo kuptom? Po. Se na s'kem, na e kem për detyr, na e kem obligim. Na nesër e kem obligim edhe me mbrojt shtetin e krejt, jo veç... E vërtet. Kur vje puna me marë pare, tjetër kush me pare. Në të marë pare, në të ngijem. Sa më shumë që povënomi, i ke që është ma e madhe. Po të ishë shkarku, prej më andorës, na i kishim, ju garantoj tash i kishim 6 pik. 6 pik i kishim ma shumë. Që besun këtë trener, o kënë si me besun baba Dimën. 5 vjetë i kom pasë, shisha që përna i blim baba dhe rotat, edhe nuk ka baba Dimën. Ai që i ka besu këti treneri, është barabartë, me besu Santa Claus në Amerikë, dojë, Santa Claus. Apo kuptan? I bjeni rotët në përqynga. Në përqynga. Ska Santa Claus, rotët në i bleshin, prend në i bishin, nuk egzisto papadimni. Papadimni se egzisto. Apo kuptan? Edhe me besimi, me besun këtë trener. Pej ndeshës me ishu i të faro, unë e kësha, jo ishu i të faro. O, zëtë një, që faro ishu i faro, që e të volë. Nuk gudzëmë të diskutu. Andora s'gudzëmë të diskutu. No. Jo, ajo është mu e ty, po besoj unë edhe shumizë prej neve, se më kishë prit koha me ardhë prej viz ku jëmë konti si trajner për shambull, e me shku derit e podiumi, me kërku fali dhe me shku në shpi. Andora, për mu, aty është, aty krejt marë. Unë ka orë, morë që i kënë pakon trener, as pakon selektor, për që me që jëmë banori, shtina. Andora, me nëjbo ato, ajo ka qenë e tush ma iftoft se iftoft. Edhe këtu po du mu lidhë me ato që po e thu ti Bylbyl, jemi vonë, do shta si jemi vonë në lidhë me trenerët. O shumë me rëndësi, nëse reagoj me ko dhe ti ipet mundësia kush do tjetër që do tjetë, për me e komponu diqka gjatë këti cikli kur po e dim që tashmo nuk kemi gjasë. Unë e jo më respektu trenerat e me, unë e jo më respektu trenerat e respektum, unë e nuk jo më respektu me ardhati mi avë bo në gjenet trenera pa ditë kur gjë. Se në Guardiolën, së ne bim këto. E vërtet. A na nuk mu i mas asë Fergusoni e ka, Leon Vengeri e ka, Leon Guardiolën së ne bjenë, mori një është i zonën, kon ki me prut, që si ki me pruti, pëse mësë mi adhon rastin njëzve tonë? Trenera të respektu. Nuk jem kunder asaj, une, absolutisht, sepse... Edhe këshumë pas rezultate matë mira. Po thëmë... Apo kuptëm, të faktë në atmosferën e këshumë dreqë, së është komptore... Ismet, i shekoni gatë shumë me Marë Kosovën, e i shekoni gatë shumë? Ismet, trenerë tha që po... Qëre? Në këtë moment, në këtë krizë... Në gjithë mos... Ska pare, Ismet, i shpunën pa pare... Nuk jemi të full... Nuk jemi të full këtu për mu. Nuk jemi të full këtu për mu. Unë e nervozë e si për... Edhe qatë ditë që te marë, mas 100 vjetë e këmi kvalifiku. Nuk jëmë në Teletabis. E kopin që e në Evropianë dhe në botënora atje. Nuk jëmë... Apo kuptan? Tash jëmë të full për një tjetër të. Apo kuptan? Nërvoz e si për e thash. Aty. E dhe lejtarë s'ku dzojnë me bojgore. Din lejtarë dhe mi mirë aty se i komu në aty një 3-4. Që i kom boj lejtarë. I kom boj lejtarë. Piloqit. Ata din kështë në smeti, ha? Mirë njojnë ata. Ajgare për bana. Prof, a i gatë shumë te? Ja, kështu nuk duhet me orientu bisedra. Unë mendoj që nuk është korekt, sepse del që kritika dhe janë gjatë me karakterit subjektiv. Na po flasim për gjendjen qëfar është kryu në ekipin tonë. Ka trenera të respektun, ka trenera që ka dhonë kontribut Kosovës, ka dhonë kontribut futbol të Kosovës, që e meritojnë aty me. Para Ismet Munishit. Pa dyshim. Pa dyshim aty, ka.
atë që kanë dhënë kontribut me vite, na duhet mja nismu respektu me zveti. Se nëse së respektuemi me zveti, a Zotis në animon neve. Ajo është kërët. A që është dhe më? Absolutisht, absolutisht. Zotë i rëgova, kush kishë me qini duhur ta u deshte komptuaren e Kosovës? Nuk e kom me ndu, ashtu, unë nuk muj me ditas, nuk jem kompetent për ato sene, por jem pajtim me ato për qka po bisedojmë sonte, po besoj që të gjithë jemi me një ide, me një, do me dhëmë, përputhen me ndime tona, nuk bënë edhe me qenë me jo respekt ndaj komunitetit tëndë. Apo pajtohës që themelet e krimit të një përfasusje të fuqishme për 5-10 vitet e ashme, ende nuk jo në vu. Diqka shalondi ka fillu, ka bo një rend, po mandej dull prej dorës, duhet me pranu. Duhet me pranu që i dull prej dorës përshkak shumë arsynave, do shtë aty mbrenda ekipit kishte disa problemet vogle që dullin e që nuk kanë dalë në opinion që mu i me ditë unë edhe ti, për shambull. Dhe ato themelet duhet diçka në gjajshëm që kemi thonë Zvicra. Dhe dvitet e fundit vazhdon një hierarhi që e ka ndërtu Hitzfield me një gjenerat, mande 2 nga 2 lojtarë të i zavendësu edhe vazhdimisht në 10 vjetet e fundit Zvicra është në mesin e 10, më stëmë në mesin e 5 përfasuseve matë mira në bot. Kjo është e që i në nevojtet neve. Pra, bëbim njëta fjallëve, duhet mu përqendru, cila është ideja jonë? Jo, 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 tash themelet jonë lëkun, e dipse, apo nuk janë vu fare, sepse ti e ki një plejat futbolist të rritë të cilë të jetë pak nachun. E përmendëm muja, Daku, Hoxha, Berisha, një pjesë, Zeneli, do më thonë një, kjo duhet më mësu se fanela shtetërore duhet me qenë e shenjë. E shenjë. Pse duhet me pasë Kosovën të atë pak njoqë, në shtë të mëjnë e kërtu, pro. Për fatë keqë, duhet me kultivu, duhet me eduku gjeneratat se kështu shkonë. Edmond, duhet me ditë ata se në... Gjeneratat jë bëllë me edukatë, pro. Jonë me eduku, me eduku në rivalitet, me eduku luftu për vend në ekip, me eduku... E kush do të mi eduku? Trajnere, pa këtu e kemi, pa këtu e kemi. Po që e spjegon të i situatë kur vjen, një lojtarë vjen, dhe në fotografi, me kreun e federatës, me një majicë komtarës, edhe thotë, mune me të zipres, nesër, me lojnë e parë që ditë. Dhe nesër me ndodhë e thirë një komptare tjetër për një deshje me qore që ati unë e dhëtë në faqë se përshkoj kalat. Sështë e fotografi së shërë jo. Kolat pak. Dhe ismeti qka... A është vërtet, a është vërtet, a është vërtet, a është vërtet, dhe politikë. Po që zvjen, a i... Po që zvjen, a i edhe nuk duhet në arë. Mos hajde me gjithë shpirti, mos hajde me atë ide, a është vërtet. Zdujtë mu marë me fotografi, unë me ndojë kështu... Jo, po, tash po thëmë, po lujnë, me eduki lujnë, tash, kur kryon hierarhi mrenda, duhet me kryu edhe konkurencë. Për që të mujë e vërtet në përfaqësuesit Kosovës, kur s'ka me pas nëse nuk konkurenca nuk e rrezikojnë lojtarët vendor. Duhet me ditë ata që vinë që edhe konkurenca e kampionatit tonë është prezent. Nëse s'muandemi me lujt me futbolist që lujnë Evropë, mund të lujmë me futbolist, apo ta bëjmë një kombinim. Si ky është kombinimi më i mirë, 3-4 futbolist, Delova tha që Korenica, ndihmon, Gjon kretë të denjë, Ramani të denjë me lutë me ekipin e përfaqësuesës. Sot garantoj që kanë pas vendin këtu. Do njënë për këtë. Po, kone të kodën në tjera, është ndërë Krasnishi të Prishtina, është Brita, jenë futbolës tjera. Ismet e përmendi Krasnishi për 3 mujve, asë ka pas shansa me ftu, asë ka qeni ftu, mas 3 mujve, aja ka pas vendin edhe kur ka lutë formë të mirë për Balkanën. Do më thënë, kjo konkurencë që duhet të ndërtohet mrenda, që jetë tjetë konkurencë e shëndosh, konkurencë me rivalitet të shëndosh, me rivalitet të cilin, po thëmë, duhet një edukim i garës për vend, që lëtarin bank me nëzime prit me him me lujt. Ju shini si duket banka i onë sajf toftër. Pa, di që është pushtrim gashi për që ata me sfushur që i poshtë të lujtën e që aty. E kom pas lejtar, ata e kom pas marë për ligës, marë për vlaznimit, e shkum bashkë në Balkan. A di që është kushtrim gashi për ata. A di që se këto, a di që është, këto me vjetën në nëshmu Liga e Kosovës. Na i kemi pas selektorin e huj,
Te unis të nisha të ujt, ta shë kem, do me thonë. Unë po flas për konkurencë, Ismet, ha? Në qëmë se ka, Delova mundet me lutë pa asë një problem. Asë një problem nuk mund me lutë. Ka shumë pjekuni, a ideal. Kjo liga, konferens liga, në ka dëshmu se kanë djemë mujnë me lutë futbol pjekuni. Pjekuni ka dhe shumë karakter. Absolut. Ka... Ka tragjike për mu, për shamë. Një lojtar në Superligën e Kosovës, mas pari pretendon me kriju një karierë dikur në Bayern Munich apo në Real Madrid për me uftu mandej në përpacuse. Apo kupton, ajo është për dorë ketë. Edman, po flasim për edukim, po flasim për rivalitet, që meritojnë po flasim me qenë aty. Për ambjent sportiv, mranda për mranda, që edhe nëse nuk efton selektorit dakun, duhet me pas me bindet e pse se ka ftu, sepse sot do t'lun me një sulmus. Për shembull, po ama një rezervë do të më pas. Kur e bind profe. Kur shkon e kthyr 3 loja atje? Ja? Jo, edhe një kalzat... e tret aty hin konkurrencë, zhvillon stërvitje shef. Po shkon ti për shembull që s'pe meritoj kaj. Shkon e shef ti 3 lojë edhe aty na i thon se unë e kam lejtarin, më të mirë se ti, nëse çdo përmirësohesh, çashtu bindet lejtari. Nuk bindet lejtari kur ti del në konferencë për shtyp, ai ka statistikat më të mira se krejt, edhe ti i thu, nuk mundesh mi thon se si ka statistikat e mira. Nuk më nëshmi thonë që s'ka lujt, ti i thuash zgjedhje sportive, aj iritohet, vetë qa s'kajke djali, vetë qa s'kajke, apo kuptan, Zoti nuk në animona kur ja bojna dikujna me hile, edhe po bohet me hile, që ta dhëtë me potencu. Ismet, situatën qëfare kemi qenë me Bielorusin, unë nuk dëshëroj me imponu mënyrën, sepse shumë keq është me u përzi në ide në trajnerit, Në situatën që farë kemë qënë... Ti e profesor, rrë pak ma mirë, unë e u trejku, se më stani. Ti e profesor, je... Dhe më zdoshme... Ti ke bodo, vjetë. Unë e u të bëra pjesë. Ti kemë punë të dome. Dhe më zdoshme... Sëtë për më thotë Berati. A dhe sa e menejke, tha për më pëlqenë dhe se ishëm u knashëm e tha për më pëlqenë dhe profa. Thash profa e ka anën e profesorit, anën edukative, anën... Ja rol tjetër. Rolin e ka tjetër, na? Ismet, për du me thonë këta. Nuk dëshroj me imponu mënyrën stilin e lojës se gjithë jeni me bagajt futbolit, po e japë drejtën vetës me thonë sepse shumë po kufizona kur duhet mu përzi në punën e përzgjecit, sepse është autonomi e ti që ajë vendosë. Kur duhen e gjithë qysh me fitu me Bielorusin, nuk ishë qenë gabim me lujtë edhe me Dakun edhe me Murishin sur, me dy sulmus. Na kemi lujtë me qëtër qëndër o prof. Po, edhe i Musliu që ishte lojtar fantastik, që lujti shumë mirë sot aty, se ishte i vetë me lojtar shumë mirë zikshëm, po e dini qëfar dubi kishte me qenë edhe në mes të fushësaj, kishte me qenë një mesfushor ofanziv i cili do t'i kontribonte situatës sepse na duhesh Fitoria sot, sepse me fitoria shumë afër. Lejtar dhe në shtarë, na këtë jë, graniti trener, shumë i sukses shumë shumë. Ti e treneri joni, Edmondi treneri joni, ma të vjetërini, unë një farë gjysë treneri, apo kuptanë. Ta shti, na jemi general, ata e në shtarë. Unë e kure kumë po këto që jë lejtarë, qysh një general, thotë u shtarë, Generali e merë përsi për o profe. Sara ka që durën së të lëj? Ka që unja 3 herë durën. Zajf. Zajf, bro. A dhe diska, jo. Përën duhet pasarote, asë do me tome me... Sulmusin e kravate kemi shtim brojtë majtë. Shkine vojnë me kryri sulmus, luj me 3. Êshtë edhe të pjesa që e tha profa të pjesa rotacionit të skuadra. Kemi lujt në një periud shumë të shkur dy ndeshje. Prej 19-ës me Rumanin, vetë një ndryshim edhe përshka këllendimit Rashicës. Nuk është që kemi bu ndeshet madhe me Rumanina që me kontë shumë të knaqën edhe mës me ndryshu kur gjë. Dy ndryshime kërën me saj pashun. Jo, veç një, Rashica. Veç Rudhani ka lujt në venin e Rashicës. Shë informacionin sa të si rëtë me gjëja. Jo, ka qenë në ndeshet me Rumanin. Pazli, atësili. Komplet e ki 10 futbolistin. Vetëm që u lëndu në pasharata, ta një Rudhani u kështë formacionin. Kjo është formacionin, veç Rudhani është vendin e Rashicës, pjesa tjetër është që kemi lujt me Rumanin. Po, s'kemi fitu prap 3-0 me Rumanina që me lujt prap njejt. Oshtë dosh me bu ndryshime. Pjesa tjetër, disa futbolist nuk vim për një formës njërë fizike për shkak se kanë mangësit minutave ndesheve. Po flasim për Celinën që nuk ka lujt regullisht të Stoke City. Po flasim për Fazlijën që në 10 ndeshet e fundit në shtajkor në 10 minuta lojë atje ku lunë edhe lunë si qëndër mbrojtës. Dreshe vesh në ligën e Turqisë është qëndër mbrojtës atje ku lunë.
Muslia thash po luajm për një pozicion këtij tjetër. Po e tham, e tham to. Kështu është sa shohim deshën e fundit të Bielorusisë si lutëm Rexhian. Bielorusia ka kalu 45. Trener i kumpëqyr veç për Kurresht i kumpo formacionin 4 ndesh, po. 4 ndeshët e fundit Bielorusisë, pra ka 7 pas 17 fitore fitonin në ndeshje zyrtare. Pra ka fituar në ndeshjeve fitonin 17 ndeshje fiton. Pra afër 3 vite, pas afër 3 vite Bielorusia fiton në një ndeshje zyrtare. Na vesh pia thënë rekord. De ta ndorës, i zhjeve faru, o sa të Bielorusis. Për ditë që ka bile mund bëjt me në gjëresi, që ka thyrë rekorde. Kumë dosht, trener, kumë dosht me hi... Për ditë që ka mbëjt me në gjëresi, për rekorde. Ndrit, para se morë në emision, i kumë përcijen formacionit e shumicën skuadrave që kanë lujnë këtë periudhë mbrana 3 ditëve. Besoni që shumica prej skuadrave, po flasë edhe prej skuadrave matë vogla, kanë bëjt shumë rotacion në... Ndeshje për ndeshje, po. Nuk është, ata kanë, nuk besoj që Franca, nuk mund lejtori që luajnë nivel kontor Francës. Tjetër energji ka lejtori që vjen i pushushëm, për që ato bëhet rotacioni. A i ka tjetër energji. Po, dhe nuk besoj që kemi shumë diferencë madhe prej një mes fushurim për lejtorit, që mos me lujt asë një minut. Qashtë. Ashtë diferencë shumë e madhe. A është të shtë atyri për shekin stadium i thotë, mu do kështë intensiteti ke jash zakonisht i do për të dyja panë për plasë. Nuk e patëm atë... Në është doshë me shfuzu për mirë këta se imi qimë zafen. Për lujt një lujt ma gjallë, ma... është doshë me konë ma motivu se për neve, kësë e këtë. E ta shumë mirë, nuk ka koncept, nuk dim si mbrohemi, si organizohemi edhe si përfundojmë sulmin. Nuk kemi lojë në mes të fushës të kjartë, nuk kemi sulmin e kjartë si do të shënojmë. Nuk e kemi ndërprerjen sakt si do të gjuhet auti, si do të gjuhet korne, se cili me ide të vetë. Kjo të dëshmon që aty është një anarhi totale për cilin gja për gjezës është përzgjedhësi. Dhe këtu do të na jemi të vedishëm. Për që të për të për pasojat me bojë një problem. Edmond, unë për mu nuk o problem kjo tabel, unë për mu o problem si ma tu tje, që është dhe të përmisojmë i mashtë, kjo është problemi. Kjo problemi i madhë, sepse do të kemi shumë problem. Shumë problem do të kemi me sjerë futbolist cilësor në Evropë. Na do të orientohemi në futbolistët tanë, kuptohet tu se na kemi përgjedi. Ju e ndigjut më ramë qeqe e përmendi. Treneri i Shqipëris ka 150 futbolist, 200 futbolist të registrum, që i ka seleksionu, që i ka në përdu. Mesin në të radharë në muja, si pas burimeve? Si pas burimeve dhe muja, nëse shkonë një lojtarë, një kampioni, të një kampionati belgë shumë prestigios, shumë cilësor, unë mendoj se kjo do tjetë humbje e madhe. Këtu të ashtion pasojet e kësaj humbje, e këti ambienti, e kësaj pune që po e bonë këj përgjësi, këtu është. Për mu, drejtën me thonë, une nuk e kom e mëru, do të shkarkojnë ata që e kanë e mëru. Sepse ata e marrin përgjësin, sepse aj që e mëron, aj duhet me marrë masa sa ma shpet. Nëse nuk merë masa, imajë jënë bjen, nëse nuk merë masa, rezultate tonë shqit, e mëranë punë të abelë. Do shta shkarkojtë sot, prof. Po me siguri, jo, po na imi vënu veç me këtë punë. Prof, nëse shkarkojtë treneri, veç në dishka, a ban, më falj, nëse shkarkojtë treneri, edhe tash lejtata panojnë më ardhë që po thuti përshka këti moshit nuk vinë. Une me këto nuk përdu më pajtuj. Lejtarët e kanë obligim për provë marë për Kosovën me lujtë, sa ta janë Kosovarat, ta kanë me zgjithë Kosovën ose Shqipni, njëtë është ajo. Pa ta kanë obligim, ata nuk du të me këshyri moshit, se rezultatet këthejen, se s'kina menet atë nërë të upas, nuk kina menet gjithë mund të fitu. A mund është me këthy mujen? A mund është me këthy dakë? Pa u këthi pa qarada, që ka thonë nuk vimë. A mund është me këthi hoqë? Po, mund është me këthi, mund është me këthi dhe dohë. Nëse muja shkonë në lënë... Me ftesë, mund është me këthu, mund është me këthu. Ama jenë situatë, nëse ka ndryshime, une po flasë për imanë. Ata jenë ndryshime, flasë për pasojë e kësaj. A tha të njerë, do për ka njës me kojë. A bom vesh pak pëse na kena drejt në folë për ngarkim, shkarkim. Po. Me zgjake kena bona që të futbol të Kosovës. Po, bra. Kjo konë të rezit në kanatje, kërin arena, këto e kena majt ligën, e kena majt repestacionin, jena të bun repestacion më sheftas, e kena majt ligën gjallë. Gjithë na kena drejt me folë për ngarkim shkarkim. Edhe Mourinho me ardhë, jo kë. Edhe gjithë kena me folë. Na kem drejt. Që gjithë gjenerat, kur desëm na, ata tjerë s'kanë drejtë se kanë gjithë gatshëm. Na kemë drejtë, me gjake këna bo futbolin e Kosovës. Në regu, po. Kërë kur zgudzon aty hajgare me bu. Hiqë.
Mos kanë drejt pak matrona. Po, a kanë drejt letort mes mes gjepit? Po, s'kanë më matron. Yes, me. Sen drejtën e kam më qetsu. Trener, a kanë drejt letort mes mes gjepit Kosovën për shkak se na s'kena rezultate? Me thon s'po viçes po fitoni. Ata janë ndryshimi. Ata që i thirin duhet mes gjepit Kosovën. Letort, letort, letort edhe pisi xheraj letort mos mungut, mos me marr veprime të ngjashme me pas durim. Sa po muim pe thojm këtë të vërtetën, jemi thirrën. Gjithë ja kena po sherrën që e kena thonë të vërtetën. Kena mja po sherrën apet, po na do të këtë të vërtetën me thonë. Apo kuptan? Po. Lejtar do të me pas kujdes, na kanë mësusa, na kanë profesora, mu konsultu pak me neve, mësë po, mungut, pra. Apo kuptan? Se nesër vjen dikush tjetër, dikush tjetër. Edhe, vazhdo, po na që kemë drejt. Këto me folë për ngarkem edhe shkarkem, profe, yes, kem drejt, e ti ki drejt, ma shumë sone se je, ma i mos shumë sone, e i ke hongër do rëptica ma shumë sone. Ta shdo të shqip me folë, popullor që. E kem drejt nga gjithë me folë, to. Falem deri që sonte është pjesë e panelit se kemi kaluar minutat. Do shta me... Por në zënë me gjithë, hajde, të fundit, fundit. Rostin e Jasir Asanit për Shqipërinë. Sa kohë ka thirë Macedonia me lutë, nuk ka panu. E ka prit komtarën shqiptare deri ku ta thirë. Ka orë, ka dhënë gol, edhe hinin histori që dha gol që ka prit. Edhe lojtarët e tjerë do të më prit, nuk do të më dëshpërt se s'kena rezultate, se na s'kena shtash, na vitin tjetër mujna me bërë. Këtu kishëm drejt, e bërë ndryshime. Qatë moment se thirë me orë, normal, po përshetohu me thamë. Në gjithë të gjithë e kemi, na në dojmë me përfacu vendin dhe cilin po presë me më thirë. Po nëse zëmë thirë, po nuk shkoj me lujtë për Kroacinë. Po e pres vendin të. A është ashtu. Gjera, faleminderit që sonte ishe pjesë e panelit në duelin sportiv. Zotë Rigova, faleminderit si gjithmonë. Faleminderit si gjithmonë. Sot nuk ishte knaci, po s'patëm që orë tjera. Do se e kemi kontratën me provën, do të me orë gjithë se knaci nuk ishte forë sot. Kushtrojmë faleminderit që ishe pjesë e panelit tonë sonte. Knaci që ishe sonte. Granit Begolli, faleminderit. Faleminderit. Si gjithmonë do të më pajtu me Ismetin. Nuk ishte mbramje e mirë. Nuk ishte knapsi. Nuk ishte mbramje e mirë, po me gjitha të... Po mendoj se po mundohme me qitë diqka në dritë, tu i pas kujdes mësme dëmtu këtë imajin për cilin po flasim, por unë mendoj që sa do këtoa kemi zbardhë situatën në qëfarë gjindet momentalisht ekipi përfaqësu se sonë. Mirë, faleminderit Zotë Sokoli. Për gëzime për këtë duke fantastike sportive. Kjo dikujt i pëlqen që unë jam vesh këtu. Mua ka dytë po, pa tjetër. Miqtë dashur të Radio Televizionit Dugagjini, erdhëm në fund të edicionit të special të dueli sportiv, ku diskutuam për rezultatet zhgënyse të kombëtarës së Kosovës në futboll. Kaq për sonte, natën e mirë. Mirëmbëjtje.